Sponsor general edhe për këtë sezon. Do të shkrihem, edhe shkrihem, si kandili, kur s'ka vaj, balte plur, të më shkele qizmi asoj, rarira, rarira. E ma gori bos. Rarira, goj, dire, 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 ni najna. Na na nina, ni na na. Bab Shabone? Baba jeti? Nina, baba e qa një, o magar. A ti rumu kje matje prapatjuna? A pa krita... Sa dora pe burgo... O ta ho zemrën, baba e më kur. Për një moment me nova qit... Po, imaginoj njerës. Bekimi më gjeni pe burgot. Bekimi, a? A, fart mirë. O, bekimi. Fjordane. A? Me fejkën. E me lomin, as dek, as dorsu mo, në ka qazu. U bo, o abni! Qa bojsh atje? A këndoj qa dhvim kje lomi? Ja, po du me thonë një qka. Për me kënu kënoj shumë anë. Po vendosa me bo një ri kompënim të këndës dhe të venit. Ate ndashta me bo me varibili në nori. E ti, ti. Po, qa me bo? E, për mu e bo në kafën, ha? Baba të ka bukropën. Baba? Cili bab? Amiru, baba e të magar. Ku ta bëj një shenjë. Jo, me s'ka bo. Po të më gëri të avolinëra? Do me thonë, kafer ma ke bo mu nuk ka dikush një ditë lindje një ditë shka? Jo, po, mendova, thash, qka ka bo këtë djarë jenë për mu. Qashtosh, baba. Me që të dy durë të këmë rrëtë. Pse mos mja bu një kafe, djarit sen? E kam beri të u. Qashtosht. Fanderit, pa. Fanderit. Hej, pa. Ngo, po du me shku në Brezovica? Kurio! Shë, kurio, pëshe? Se mundit me të shkjerë dikush atje me saja. Po dhe se kesh në bubrec me më shkjerë dikush me një saja tje mija. A mi pare të putu me shku Brezovic. Pësash, kur ja? A mi mare pare të shkojnë bre... skjoj? Kur ja? Bulza, ku je Angel, ku je o shpirt, ngo kënej, a ki Facebook në ofër qëve? Eh, mirë, ngo, hin, bënja babës tem Ed, edhe gjuju pak, a përdi, se nuk kam lënë në ardhë në Brezovit nëjtë. Po, so ka le quda, po dhe të shkeli diqka nëjë, saja diqka. Po, te, i thash, ne ngo, hin Facebook, avni lozonjari. Avni lozonjari. Po ku e di vete ka qenune. E, edhe gjuj pa ka ponin. Ha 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 ha, ta zemrë. Hajtu po, u po. Pap, nuk e di, a jetë vëni vetën dhe që i ka kesh vetë me vetë, ta në konë. Në Facebook po që ishi magar. A, në Facebook? Se kafët i bone kënej po zgërdinje, është thash mos kesh kejtë me i ka. E me tonë po shkërush në fëtë se fa? Me në mikëtimin. E, mije, me ka thëtë për të s'ki jasë një meqë. Kam unë një meqë, kam gjallë jam. Po që nuk i jam, i kom qatë federatës. Si kjo e keshme nuk është një që me federasës, më të nëzaj se kjo duhet më konë dikosh në i. Orhan, që t'jollim, meri pare edhe shko, Brezovic, Rugov, ku dush, shko dhe pusha, ke përmu që t'vjetin jemi t'i punuhe, asë në djeci si me t'ske qenë, shko, etë. Edhe në që ish pare t'pi marë, nëjtë në pyje nuk përshkaj se dhe lokalin vete, adhe ndo farë të lashe, ma mirë për ri poshtë. Jo, këtë jam unë, unë kujtë që për lokalin,
To zgonja, nita, angažuje edhe artisti. A din qysh, me një kusht, në qovë se vjen edhe artisti me munajt me bëje. Ja, ja, artisti më se merë. Jo, jo se e të marëson edhe në do të mullë lokal artisti. Okej, okay, pra po qona veç do të isha pi bëj gati edhe. Hajde, pa. Shko, shko, djerim, shko, shko, shko. E, oran, oran. A i kjo ljodham? O, ka njo, ka njo. Hajde, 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 hajde. Nit, që to po thot që dashnin e ki para syve. Mas syve. Të, po thot po, vesh dush mi hap syt pak. Hapi syt edhe e she. A po a? Po, nit, kësirë që që po. Që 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 ka ndoll, po, mu kësirë ku ka ndoll dy durt hapta. Vesh kësirë që po të presin me malën gjem durt e hapta. Vesh kim, që kjo trenim kolli, a? Që trenim kolli, që, vesh kësirë të trenim. A përshë, qaf, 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 përshë. Treni, a? A përshë, a dy në qo treni? Treni do thot me shpeci të dritës, jo, s'mon është dritës, por me shumë, për 3 sekunda, me do është ti, mon është me pu, thot njerin. A thu, kanë mëre? Mu, zemër. Aj, van! Ma dhe ava be njeri që në qëtën thera i prapë thirë. Shefej, ha? Mare mësë është pak në gjyre dhe së që kjo, ha? Aje ka di që apo bedon, aje të e di. Peni, po s'ka fajur me lecë mësu me në gjyre mali. Mali, që shë ka shpirtin, që ashtu edhe vetë me në gjyre në dërë të atë shetë, shetë të dhe. Po dhe nasë, atë si popull djebë që ashtu atë, dhe si dëvërëk. Ka ke po dhe tesha që shikjem të atë që shveshë në gjyre të asfaltit. Une jo, vëlla. Kështë të mërë, hej! Këtë të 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 shatë e... Atë si metaforë, si. Se metaforë, jo, për metafutë, fëtë të kamë. Që kjo është në bashën gjyre dhe së për moshën teme. Që jo për moshën teme, po... Nëse në jërë kërën e fëtë, jo, që të ezja e... Qa së thëmë? A je ka... O, peni, peni! Gane! Qire, ti ki 50 vjetë, po! E dash, mas që sojnë gjyre, me qëta që për ti bojnë atë 45 kurs këmë t'i jafë, hiq. 45, 45, jo, po... 44 e gjys. Që po jo mërë, unë i kom 43-39. So? 35 të famë, 35, që kërim. Peni dhe në hani, shkanë të thëtë këtë. Hajë ti bësë, e këshirë në hani, se... Qështë të këshirë në hani, ti që ke betë... Qyqe rrëmë bëtaba. Shëri ti kom metë, se u të qa mësë po metë. Pashtë se arë hardi bëllë birë ka medë, valla mësë të thjesë. Ku ka medë? Ka medë, që aty banak mirë është. Ja, se ti vjen kesh pi avnis, pi arhanit. Ha, muj? Ho kam djekë. Po, djekë, djekë. Se një mirë që shto, dhut me djekë. Pare, vish pju kalze koku, koku, koku. Ndur flaka. Hajt, hajt se birë, birë, hajte, hajte. Që? Edhe me dit, bash me dit, mu pëm vjen m'hare pje avnis, ha? Qërë avdis, qërë, adin, që tët avdija na i sara, adin kështu, t'i thuj, qërë mërë t'i dhëpte tu? Ai, ja, si s'ka kukte, mele, bash ashtu. Shumë kam djega, ha? Qam keni qitë, koko. Jo, s'pe dit, qëta, jo, po, pe, pa, se një mirë që shtu i goni, e, sa e ta ka djeg neve, du t'me djeg për mu më mirë, po. Aj, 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 aj. Celebretika? Oj, nit. Hiç mu, hiç mu, hiç mu! Van! O, batënon, Aldola! A jesi? Mu më rëkesh? Ha, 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 kesh! Që më rëkesh, si a i van? Që, pa kesh? Po këtu kesh, po thëmë thashtu jëmë qësa. Me që Aldola me që zetë, këmë së më thuj, tëngë vëngë, bërë, bërë! O, veç i malë ishe. Unë e të këtu jëmë qësa, këtu thot me qëzit. Qika mirë, që të marë një kofë, që ta shvi. Me qa po vjerë, me titit, me qëzit, po përën. Trosë mërë që. Kut, vita! Ma gorë. Prokredit Bank, sponsor general edhe për këtë sezon.
ku jeni argate mi, a? Uuuu, baš sa nama utirga! A vriju je mama gori. Dole pe burgu za čuna. Ela, nipi, nipet. A češ, čemar je to? Hajde, prođiš ga, hajde, nisam punas. Omo smo sjel to. Šrbe mušteri, špej. Skopo mešteriku, pa še mešterite? Mir, a te rigoti. Kuš vrhani, a čavnje? Pošem, kaš mu brzovic. Pošem brzovic? Asni pored što smaka ljuči raz kopas, pa sta skuržio, spokom ću čuš me punu. Oj, čik, ma zborcet, porzu, ti sem trano uve. Aaaa! Daš sumu, če pored, ško blička do tet, se čopu. Hajde. Prodiš ga, se dođi kofe. Čave bolno, vlas kofe, čave bolno, čave bolno, čave vetas një kofe. Ljabinat, ano një kofe, po mu sisht një kofe sa dhe me dy gushin. Ala mi, ma gori. Ko është gorja? Te më këtu, te meli mëre, të krej. Serva! Gore! O, ti ljas pre! Ko është se më thot? Ku gjo këta të federatës? Si të kesh me me këta të federatës? Kush është? Alo? Alo, po. Shbre, qëpë. Po, këtë jam unë e këto. Po. Pa, pa të presë, hajde. Po, që fjo. Pa, jo s'ko farë da mi bli. Ti, o, ma kar. Po, që. Ma, ma, mi. Ma kar. Jo, nuk po thëm ti magar, po qëfar, ti magar. Këtu një funtori po i thëm magar. Po, ali mirë. Jo, alla, unë nuk vojnë me mbyllë. Ja, nuk e mbyllë, mbyllë e ti. Pa mbyllë, ti nuk e mbyllë unë. Hajde pra mbyllë im ditë për njëherë. Tre? Shoka me tute në valionë, tre, dy kondër, që vlo, trap, rap, nale, na. Poq, bro. Alla je magor, bre djallë. Qa me bo, vla, në artistat këtë magorim, që shpesh? Pa, sheshe që në telefon, bre djallë. Po, e sheshe. Po, pse u përzishe, bro, ha? Pa, se puna magorit. Me kon folje, për një me kushke? Me këtë federozës futbolit. A, po, këtë federozës, që në ta folë qëtu më pushtë. Po, mas më lëshon po këtë fore, po, këtë të lumit të fore, ti me të federozës po këtë mu. Kushke, këtë fërë? Artist, ha? A, mas i je këtu, po të regoj. Hajt. Me qëre, kërkujës më të regoj. Jo, më, besa? Besa, qaj, qëra, besa komptare, a? Jo, besa, jo, këtë besa. Po bo negore. Pa sha shvitin e nonës Tarzani, ha? Une me shto vjetë, po mu i poj femën e ti, ha? Bravo! A vija vjen këtu sot për vjena? Po visa s'ka, këtu vjen, po si, tash po vjen këtu. Fantazi. Më s'pit. Po shë zotën, jo, po t'pes me m'kallzu ti mu, që me dit. O, më s'pit, më s'pit, po, këmë ti. Se këtër tash. Qa që kjo është, ha? Që kjo është, ha? Që kjo pra, që shpo duket, ha? Ka, kaj, ku e nëzune vla, ku e pati, që shë njoftove me ta? Facebook? Që shë pëse ahen Facebook, ha? Pa, ka e njerë hiqë, ashtu mu ka mërzit, po... Sot, veq e hopa Facebook, kur shklap... Kse kështë, kse pash që to me ndjeti, që to që... Që pash zote që to me ndjeti, që... Që Se prek. Ani, kur ti njëzë dhëmë të artist? Hecke nevoj me gjithë dhëmë, që është të bëta donë vla pa dhëmë, që të dvi i moje. Njit! Qa ka të dhëmë? Upo, që ka bo femën? Artist! Pa, thash me s'me bot madhe për djallë. Fajnë, vlom, qëto e dhe se bonat madhe, valo, e dhe thash, ka dole, thash, një Tarzani ka bo femën. Valo, e ma gore. Apo më zgjërë, nëse bom t'i ravni, a? O, këti, pika e ra, frit. Ku, sa mirë! Fantasi, diqka!
Ja, ve perria cucu. E ce ce je leu împrind lome doar să fac doar asta. Ha. Ha. Artist. Hai. Haide, urdone, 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 urdone. Ha, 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 tu. Bu, haide doar ce sva, bu. Hai, da, hai, hai. Ce mi-o ce fără ne mongă? Ce tu zici, hai, bu, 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 Bash, pa vjeri natë qysht kanë marë ngjyra sa mirë. Aha, ma mërë një pasqyre të shobi. Aha, pasqyre, pse as po më besën mua pasqyre. Jo, më se prekat pasqyre së shte thyme edhe 7 gjatë smartohesh. U, kuka pa të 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 të. Kuka. Ha, e të fantaj që shumë. Fantaz. Vë që do të më pjek edhe pa. Dhe gjyra do të pëllon, më të pjek. Ndreqa, ndreqa mirë, se do të pjek në gjyra, hajdo. Kani me te! Dil shlir, po nësë është problem, vish, këto mos nga po me hje, këto se... Qysh! Do të alo më të pjek në gjyra! Po, po qem shim! Qashtu? Ha? Haj! To jë i zotë nga... Kani me te! O, që, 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 hajde, jë zgëdhëm, zgëdhëm, që po më thira vë një, pranohë, taj! Haj, haj! E, qak shiro, ti zotë... E, kani me të përdo mushe sërori! Ko, ko, qa janë mërë gjithë të njerës? Kur punoj e orë kështë të rekordë, kjo, adi shpik shërbej me diqka mjo shërë për që s'ko se? Po qka t'juri, kulasha, diqka boni? Kulash, vish du cukë lja më shikom. Adi shpik? Ni, ni, deci një moment. Qaj qite? Nuk di, krejt, ja ku më përzi. A ce toni pas na qit? Ti e ki përgjësi u zdi. Aha, tu atjen. Aha, ti. Pavnje? Ha? Ko ka mush sot? E, bërë se nërë kur ponoj orë, shte orë shte orë gjithmon. Ha? Pa të zanë? Në zdi Petri datë? Pa, ima kohë. Në së shko, në pi e shko. Pse, si ka ploj hajbonja? Jo. Që t'jo ujë? Ujë, a t'jo që shërbet? Shërbet që t'jo. Prej, ku i mërë një pijet? Oj, ma për ati na i më hullarit par, zotin. Më falë të ta, pe djallë të naimit, edhe shumë shtrejt bile. Pazar, s'ko shëqer. S'ko shëqer? Jo. Qëti uj? Uj. Pa i me ku më malo mu, t'isha furnizun. A, vërgjënur, më vjen keqë, ja ku dhëm fjallë ti djallit. Edhe këto me gjysë qmimi bile. Po, a? Nisha me njerë punë, veqa ki? Bile, dy turat e para, pa pare heqë. Po, hajde, pro, qka po bret nisja? S'moj, se s'kom ku me lopijet. Zeron, depo, depo e lop. Po, po, aty duhet me pagu edhe qërane. Jo, jo, unë jam këtu bosi, dy mujtë e pare ki pa pare. Po, vje ke qëllë e pej naimit me janë gulgjër. Ngolja, unë djani tem për ditë zotë janë gulgjër. Qe, sot e kom qu Brezovic, e më rëthejva. Ka dalë këtë një farë pune i gjeroha. Ka dalë një farë pune, ka bonë një flamë, në një oftur një flamë. A dhe bëjë ma garë me djallë. Bash, ma garë, ja. Hajde, nisu. Ka në shkova. O, jo, ti. Zinun, nisu. Për kua? Për bëjën? Vesh për ndrojteshet, për 5 minuta pjet i ki këtu. Shprejt! Ma që bonë? ProCredit Bank, sponsor general edhe për këtë sezon. U majke gara në Polonij. Edhe në 100 metri në fundit, një Polak, s'mu ndajke heq, s'mu qkapke, more. S'mu qkapke. Edhe që to avni, i ki prej meje. Ala je shpejt halal qovë zënë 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 ku je zënë Edhe ti kom shu ati e kom shu pa Qe e avni bukër? Nere? U zënë unë adon me hongër Ja, ja unë e sa kur As han pura? Kur, kur sa? Ka bukër? Qe prit prit qita pi? Po e e e Ha? Ko e e goj qik? Ha? Qe ku ki bukër? U Qe e? Ha që bof mirë E, unë bajke gara në Polonij. Po, e? Edhe një 100 metrin e fundit një Polak. S'mu qkapke? Mo s'o pojnë mërën Bulgari, ose ku mërën në qëtë gara. Jo, jo mërën Polonij. Jo, jam Bulgari, dit me s'ki e moko ona, jo. Polonij. Mitrovica. A po
Cognojna bashkna. A tes? A kom thonë që s'po flasi me ta. Pajku se mam shu ve shu. Edhe, veç i kom shu me bryr pak. Po? Mos e varë. Me polakun baba? Edhe që e patenzon venin e para, po? Jo, mare, ishin edhe dy Gjerman para me edhe një Frances. Dishkete, po më intereson më fati i Antigonës. Aja o konë publik të të patu, aja o konë të e përjetu në gjari me ty në qezit. Ja, Antigona o konë në shpeja të ere. A, me a gjëna vni o konë. Valla, a i vani malishe. Bab. A jetu ju tregu për atëre që i ke morë tri kupa për një gara, po që i ke pas morë venë në parë, dytë atë tretin. Avni, po shkaj për shtrijim nëse duhet në i sandë këtu. A za lërë, shko, lërë. A za avni, ka pas të që për lekun me duhe, da, ja pas të që për lirë. Moni për lirë të ujë, do të me thirë, shkoj me këtë këtë me dru, këta se s'gane. Në tome të qëtë ma. Pa të gjerë majo. Femna jo, vlo. Gjitha moment do të me arë. A gjavni, që pijet ku ti pruna? Ke mujt me lorë një prunë nesër, apo? E pse pekojt i prunë të pijet, pe ma të qanë. Vëlla, me ditë që a kesh një me qëtë ma të qanë në pare kësha dhona, ju së të një faliminderit që i prunë e pijet, e alla shtu kështu që 1 milion vjetë s'ki pagu. Falem i ndelë që kem nevoj ma më na furnizu. Pse? Tjetër kush po na furnizon tash, ha? Pua? A dalim pa? Kopsht. Hajtë të. Po, shetisim në për... E, qa me bo në tash me këto? Martim me këto, a di qa kime bo? Kimi morë rap, mrapsht mi këthuj në kombi edhe një farë këthese në Matiqani ishë. Je vënu, o, zëtë i kërë një ufca, s'ken nevoj për furnizimin tënë. E, a vën me ditën e ku shpiju furnizon juve kështu? Bo, si zbën, baba ytë Zenuni. Baba jem! Shpik mas thime. Qa ka shpik? Fik mas shpine. Gane! Kapuç! Kapuç ku Leila! Saron, ku koqe, shko thuj Zenunit Naimi po t'lyp djaliot. Okej. Okay. Hej, Kapuç ku Leila! Dem njerë, Saron, ku koqe! Rikëto, këtu me rajtë. Hej, Kapuç ka jetë do me to, a? Dem njerë, Saron. Ku jetë jo qik? Bo kongra! Aj, mit! Ko ka do kapuqka mi lejnë? Dhe më njërë, Saron, ko ko që? Më tranut krejt ku ke ojti qik, kryapun, atje s'ko haqë kur gjo heq! Du të më zbërti! Aaaa! Do në heq qitë kongra. Që partë, shko të bujësori, mërë shka du të krejt. Aj, mit! Ko ka do kapuqka mi lejnë? Jam nda, Saron, si jam nda, qarë ndamit? Jo, po s'ki t'i kja, s'ki nevoj më me thonë kur gjavi që t'a si jam nda, abdin, në e di se zakonisht për të gjitha qifte që ashtu ndodha, abdin, bashkurdoj nuk jam nda, abdin, ata jam nda kështu, abdin, definitiv është në dipi vedet, ani na e kalëzën që këndodh. Aaaaaa! A, bërtet kja, po e fështira jo, valla, po, edhe pse e përgzoj për lukun. Okej, zote Konjufta! Thot zotri unë fjallë me flok të thini urat bardha, veç me orar. Ha, që e dita? Cila e dit, bre? E dita, e dita. E dita dhe mo që aty. Tashti, ti që këpita me lejlen, kjo tashti me mlidh këtët babën tonë këta për i matrive që ka ardhë, edhe babën avne, edhe tashti me mlidh tashti krejt burra, ta dini që një bobaja të i mlidh sa burra. Dhe mlidh, Saron, koko që? Shko, thuj, më tha na ime me thonë, tha, thuj, tha, më tha me thonë, tha, e tha, shtar, tha... Shko, vlo, vetë, shko, thuj, thonë, harë, A, të thao, shumë bukër ja bune, ha! A, po, a? Shkoj, vetë të thonë. Urdo, zemë. Urdo, zemë? Po, a, po, këtu një mëne, po, të përë, po, hajë. A, pe, qilë, a, pe, fej! Kështë, trafiku!
trafiku, pa lepo. Kuj, kom po fol? Ta hoša trafiku, ta hoša. Uljočka, veca si pa ti. Če mori ča komori, kitko ka po si pembe. Sel me kom po fol, jo, ospiti vsa kando tve se naš. Si, ka po feme. He, haj van, he. Še, ani pa ša fmi, tlake što tbe su baš kac, podbe se ti skif mi. Ovo je kipata? Pa čavnija, kako ka fmi, a? A ti, a pri ima gor, bre. A, ka po prime femena? Pa te bo reči. Valoj, če rečiš po hoja pit, kret. Hej, hajde, hajde, ta šorim prime, a ti da šorom. Hajde, ne reči te. Ja, šorim. Hajde, ne reči te. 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 Hajde, Hajde bre, sani buk maš pejte les. Nisto. Ja, ja. Hej, opikim, a kjar me bu per hajra. Šta što? A džavni te. Čka? Opikim, unë njerë nuk i besova të vitë me thonë, labi në otim kaldaj, abdir, po masi ka ati një qëfë lidhe pa lidhe, dhe kur i boni befmi, nuk i besova se abdir të e di që s'ka fmi. Masa ne, kur vesh hop po vjen avnija, e tu fojdi qka e vërtetoj vetë, pa pas dhe vuj kur kush me a vërtetu as me vetë, opikim. Ka, jo në shodë, abdir në të i kengu të i zana? Jo! Ane? Qka? Kaldaj bre kok! Qe, u... Ka gjavni ka po femën? Leva më zbaj. Po avnija? Ej! Ha? Ti po femën, ha? Jo mërë qëfar, qëfar, më i që ty dhe bekim qëfar, jo mërë qëfar. Aha, jo për qëfar, ka po femën edhe mirë, vili e reti! Që në mërë më gjënë jetë nëzë, hëtë, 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 o bekim, më mërë bekim, mo, mo, hej, o, da për qëtë! Pa, porta, zotin. Po falja, ka mu si porët pa gesën për që hangë të bu këto? Në rëvesh me bekimin. Da për qëtë, që një le qka nik. Veç i bëfsh t'fala, bekimin se Kastraveci. A more qafo, bekim, i përgjume një dhe që kur paj pagu. Ho, ho, Sarand, hajde bre vish pak. Gale nuk moj, se që bekimi. Je, shko shlirë, zama. Ja, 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 si sa, si, sa. Je, shko se pas ani mua vet me avni, mështu. Hajde, shlirë. Hajde bre, kruma, kruma. Mërë, shku pa pagu, i kom pagu, mërë në kredi, kom pagu. I ki pagu, a? Mërë? Uuu, shë... Zije. Shë këtë e gu? Qa po? Pare. Far pare, mërë, s'ko pare? Ej, si ka, mërë, këj pare, ty ti këm dhamë pare. Në këtë në mërë pëkim? Shihë e nipit kur, thët. A të nëzera pi burgu, zët, a pagova për ty? A, për që të, a? A. Vrat! E të prot, shka! Që të bekimit kafe? Ja, ja, mësëm që të kafe se shkova. Shkova veç erva avni me t'kallë dushit, e kanë t'pagu me për një muj dit. Këtu kanë me orë, kanë me hongër, ishë më stani. Bravo, bekim, bravo, bekim. Hajde, ty mërë meqi. Ty mërë meqi, ty mërë meqi. Që mirë. Kur pas e pagu këmër e kjo? Valla hulan njerë, vallaj hulan i mal, ma hulan se ti s'kom po une. Pa t'kallë zë njerë i vla, që t'kallë nëzirë pe i burgu, që ti tash i ki bërsh ti dreka, darka me hongër për dhotet i vla. Oh, hek më nëse më rjep kry! Lele, ati ka zojna që kemi bubre, hajtë s'ku dhe s'as. Ani, ka zaj, heq ja veç që dë ne kina, ani i loq, ati kështu është i loq, vish, ati... Ta në është kru, man, po! Veç, ati të të pagu e ekstra. Po, hiqe bre, hiqe që te veç, është në t'ma loq, kru. Mele, ama li gjenë. Qe, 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 me një herë, me një herë, me një herë, kuj loq, o. Ha? Ha? Amir? E ka shpërloa si tonin, këtë ngjyrën. Ngjyrën, ngjyrën, ngjyrën. Mirë është. Vesh më s'ka për me hje kesë ati. Jo, jo, s'ka dhe të hesh. Jo, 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 jo. A është bjerë? Edhe pak qëto. Hajtë. Ishtë që më ke knaqë, bre. Qetja, qetja. Bëllë, bëllë, se e harqovet kushtë në shtrejtë. Shtrejtë, shtrejtë shumë. Ja, në shtrejtë. A përshë si ujtë dokerë, ha? Hejtë të gjelo, që s'po du më të përmendemnin. O, mërë vesh me babën tënë. Mirë në veshën e me djallin tënë. E më puqë, unë të ashtë jëmë këtu shëfë për i sotit.
E, poq e ki edhe ti, se pe i sotit as dek as dasëm, mo. Vërdet? Po. Ajde të mërmesh, pra. Të mërmesh! Ajde, bërë, të mërmesh. Allah. Avnia jam zanë. Andruzhon ku je? Ajo, po, po, zemër, po, një, më një. Me lëpja heke, hajtë. Hajtë, heke, heke. O, ma një pasqyre, bre, të shovetën. Jepja, jepja, se të pasqyren e prejme, se kështu ashtu pa ma të përmi. Që, ka pe këshyre, veç, qëre të ndreshën të... Kajtë ndrejnë, se të fejtë ndryshë, i ka me të do të kamer këtë atit. Kajtë, ka me të do mirë. Ha? O, zëtë, kor, ma mirë, si kom pasa. Kuqë kësa? Kor, e, si tua, diqka... Pak ma mirë, nërë. Jo, si këtë sona, jo, po si Shakira. Ha, ha, si Shakira, jo, mune. Ani, ti kjo, si la vida lo calero. E, ti ma heq. General, edhe për këtë sezon.